Fati një dosje hetimore nga një gusht i 2017 nuk do t'i takoj më prokurorit të çështjes apo drejtuesit të prokurorisë së rrethit. Me hyrje në fuqi të kodit të procedurës penale, do t'jetë gjyqtari i hetimeve paraprake që do të vlerësojë nëse një hetim është kryer në mënyrë ligjore dhe nëse personi ndaj të cilit janë kryer hetimet duhet marrë apo jo i pandehur për t'u dërguar në gjyq. Zbatimin e reformës në drejtësi e ka nisur tashmë Gjykata e Tiranës, e cila siç dhe shihni në urdhrin me numrin 117, datë 10/7/2017, njofton se ka krijuar dhomat e gjykimit të ndara në ato civile dhe penale. Sipas këtij urdhri të siguruar nga reportëve, do të jenë 12 gjyqtar penal në Tiranë, të cilët do të vendosin për fatin e një dosje hetimore, përgatitisht Kujtim Vranici, Enkeliti Hajro, Lazar Sallaku, Erjon Bani, Regina Merlika, Altin Abdiu, Ardian Kalia, Albert Meçe, Bledar Abdullaj, Artan Gjermeni, Sokol Tona, Oltiona Goxha dhe Besnik Hoxha. Janë këta gjyqtarë të cilët sipas procedurës së ndarë në tre anekse do duhet vendosin fillimisht caktimin e datës së seancës paraprake duke njoftuar prokurorin dhe personin e akuzuar, i cili në rast të mos paraqitjes procesi do të zhvillohet në mungesën e tij. Pas seancës paraprake, gjyqtari magjistrat vendos të dërgoj çështjen në gjyq apo ta pushoj atë. Në rast të dërgimit të çështjes në gjyq, siç dhe shihet në këtë aneks, Gjykata çmon rrethanat e faktit dhe burimet e provave që referohen. E ndarë në etapa, sipas vlerësimit të gjyqtarit paraprak, një dosje prokurorit për të dërguar në gjyq duhet të përmbajë. Formularin e akuzës, parashtrimin e faktit historik, rrethanat rënduese dhe lidhjen e shkeljes me personin e akuzuar, përligjen e saj në fakte dhe prova, paraqitjen e kërkesës për vijim gjykimi, si edhe elementët vërtetues, datën dhe nënshkrimin e magjistratit. Ndërsa në rast të pushimit të akuzës së ngritur nga prokurori dhe mos dërgimit të çështjes në gjykim, prokurori ka të drejtë i drejtohet gjykatës apelit për të kundërshtuar vendimin e gjyqtarit paraprak.